Shqipëria ime. Kur njeriu ngrihet mbi kohën dhe gjuha bëhet atë dheu i fundit, vëre një dukuri që përsëritet te shumë njerëz kur arrin në moshën time. Papritur, me një ton tjetër, më të thellë, më të rënd, më të kthjellët, shqiptojnë. Shqipëria ime. Nuk është slogan, nuk është dekor fjalësh, nuk është as sentimentalizëm i çastit. Është sikur për një çast të shkëputen nga toka dhe të bëhen satelit. E shohin vendin nga lart. E shohin me largësinë që jep koha, me kthjelltësinë që jep përvoja dhe me peshën që jep jeta e jetuar. Në rini, njeriu jeton brenda ngjarjeve. Në këtë moshë, ai fillon t'i shohë ngjarjet nga lart. Fillon të kuptoj jo vetëm atë që ka ndodhur, por edhe atë që ka mbetur. Dhe ajo që mbetet, pothuajse gjithmonë, është gjuha. Këtë ndjej kur shoh historinë tonë. Këtë të vëre te Skënderbeu. Këtë të shoh te vëllezrit Abdil Frashëri, Naim Frashëri dhe Sami Frashëri. Këtë të gjej te Faik Konica, te Fan Noli dhe te rilindas të tjerë, që e kuptuam se kombi nuk ndërtohet vetëm me armë, por edhe me vetëdije. Po e njëjta frym vazhdon te Mithat Frashëri, te Ismail Kadare, te Rekshep Qosja, te Ekrem Qabej, te Petro Zhej dhe të një numër i pafund figurash të ndritura shqiptare. Në pamje të parë, duke njerëz të epokave të ndryshme, me fate, bindje dhe rrugë të ndryshme. Por, po t'i shohësh më thellë, ka një fill të padukshëm që i lidh. Të gjithë, në një mënyrë anë një tjetër, e kanë shqiptuar Shqipëria ime. Dhe ajo ime nuk është pronësi, është përgjegjësi, është ndërgjegje, është një marrëdhënie e brendshme me diçka që i tejkalon vetë. Po çfarë është ajo që i bashkon? Jo pushteti, jo fama, jo koha në të cilën jetuan. I bashkon gjuha, sepse gjuha është thelbi i identitetit ton. Ajo është adeu ynë më i thellë. Ajo është kujtesa e gjallë e një populli. Ajo është forma me të cilën mendojmë, ndjejmë, emërtojmë botën dhe i japim kuptim vetes. Shtetet mund të bien, kufit mund të lëvizin, perandorit mund të shuhen, elitat mund të ndryshojnë. Por kur një popull ruan gjuhën, ai ruan boshtin e vet historik. Dhe historia shqiptare është dëshmi e kësaj. Kjo gjuhë ka kaluar përmes pushtimesh, ndalimesh, copëtimesh dhe përmbysjesh. Ka kaluar në gojën e nënave, në këngët popullore, në lutje, në shkolla, në mërgim, në libra, në heshtje dhe në rezistencë. Në shumë raste, ajo ka mbijetuar jo sepse e mbrojtën institucionet, por sepse e mbrojtën njerëzit. Këtu qëndron një nga mrekullitet më të mëdha të historisë sonë. Popujt e mëdhenj e kanë kuptuar këtë shumë herët. Kinezët kanë institutet e Konfucius, gjermanët institutet e Johann Wolfgang von Goethe. Italianët mbajnë emrin e Dante Alighieri. Francezët kanë Alianca Franceza. Ata nuk e ruajnë gjuhën vetëm si trashëgimi. Ata e kthejnë në institucion, në kulturë të organizuar, në diplomaci, në pranim ndërkombëtare, në fuqi të buta që përhap mendim, identitet dhe ndikim. Po ne kemi një gjuhë që vjen nga thellësi mijëra vjeçare të historisë. Një gjuhë të veçantë në familjen indo-evropiane. Një gjuhë që ka bartur një trashëgimi të jashtëzakonshme historike, shpirtërore dhe kulturore. Dhe megjithatë, shpesh duket sikur është një gjuhë jetime. Kjo është plag, por edhe pyetje. Sepse paradoksi ynë më i madh është ky. Ne shpesh e kemi pasurinë në duar, por nuk e kemi kthyer në fuqi. Kemi pasur njerëz të mëdhenj, por jo gjithmonë institucione të mëdha. Kemi pasur mendimtar, por jo gjithmonë vazhdimsi të mendimit. Kemi pasur trashëgimi, por jo gjithmonë vizion për ta bërë atë energji të së ardhmes.
Kjo nuk është vetëm çështje krenarie, është çështje përgjegjësie historike. Nëse gjuha është vetëm objekt adhurimi, ajo ngurtësohet. Nëse bëhet mjet kërkimi, dijeje, krijimi dhe zhvillimi, ajo fiton jetë të re. Prandaj pyetja nuk është vetëm sa e lashtë është shqipja. Pyetja e vërtetë është, çfarë po bëjmë me të sot? Apo e shndërrojmë në gjuhë të mendimit modern? Apo e çojmë në shkencë, filozofi, teknologji, kulturë dhe botë akademike? Apo ndërtojmë institucione që e mbrojnë dhe e përhapin? Apo u lëm brezave që vinë më të fortë se sa e gjetëm? Këtu fillon prova e vërtete e një kombi. Sepse kombet nuk maten vetëm nga lavdia e së kaluarës. Maten nga aftësia për ta kthyer trashëgimin në të ardhme. Dhe prandaj, kur në moshën time dëgjon dik të thotë, Shqipëria ime, unë nuk dëgjoj vetëm mall, dëgjoj një pyetje që vjen nga thellësia e historisë dhe bie mbi ndërgjegjen e sotme. Çfarë kemi bërë? Çfarë bëjmë? Çfarë do të bëjmë? Sepse një popull nuk varfërohet vetëm kur humbet tokën. Varfërohet kur nuk arrin të njohë vlerën e gjuhës që e ka mbajtur gjallë për shekuj.